Diçka nga Alban Skënderaj dhe Kthjellu, ishte kënga që aktori Albano Bogdo zgjodhi t'i kushtonte Ditea Berishës. Teksa ka qenë në piano e ka ftuar blogeren më pranë për t'i kushtuar pikërisht edhe këtë këngë, që është kënduar një herëzi nga të dy. E Meritoni i ka thënë Albano Diteas pasi përfundimit të këngës. Kujtojmë se aktori i ka shfaqur herë pas here pëlqimin te blogeres, por nga kjo e fundit nuk ka marrë asnjë reagimi. Ditea vijon të jetë qartë me qendrimin e saj në Ferma VIP duke thënë prerë se nuk do të krijojë asnjë lidhje. Pasi Floriani vendosi që Valeri të qëndrojë larg punëve të fermës, për më herë të tjerë janë aktivizuar Niko Ditea dhe Gledisi ishin ata që u angazhuan me punët e fermës, ku spastruan sellat molën Lopën dhe dhin, pasi Floriani pa rezultatet e punës së tyre, ai komplimentoi Ditean e cila sipas tij shkëlqeu në punët e fermës. Ti u tregove vetëm sot. Tu dha mundësia dhe shkëlqeve, mundësia ju dha dikujt tjetër që nuk e realizoi dhe dembelizmi. Ti e shfrytëzove këtë mundësi dhe pse nuk ishte turni yt dhe tregove se i gati gjithmonë tha Flori. Tash e them edhe aludimet lidhur me raportin e Diteas dhe Robertit. Ishin pjesë e diskutimeve të Ferma VIP. Ditea u tregua prerë duke thënë qartë se raporti i saj me Robertin është vetëm shoqëror dhe nuk është në planin e saj që të krijojë një marrëdhënie dashurie gjatë rregullimit të saj në këtë format.